të shmangin sa më shumë të mundet përdorimin e autoveturave, të përdorin shërbimin publik. Në anën 20 viti arsimor, policia parashikon trafik të rënduar, thirrje për të mos qarkulluar me automjet kur nuk është e domosdoshme, shtohen edhe masat të kontrollit. Kryebashkiaku i Tepelenës shkëndon për diktatorin Enver Hoxha në 75 vjetorin e çlirimit të qytetit. PD kërkon shkarkimin, reagon Tërmet Peçi, akuzat ja LPD-s. Shpëtimi Drizi firmos marrëveshje me Bashën, do të jenë bashkë në koalicion. Kryetari i PD-s parashikon vazhdimin e bashkëpunimit edhe me PBD-n. Gjykata lën burg 4 nga 5 arrestuarit e Niklës, një jetohet në gjendje të lirë. Forcat speciale morën në ruajtje gjykatën gjatë procesit. Ronaldo shënon 2 golet e parë pas ngërçit me Juventusin. Zonja e vjetër arriti të fitonte përballë Sassuolos me shifra 2-1. Shikues nderuar, ju përshëndesim me edicionin qendror të lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Do të vjojmë menjëherë me zhvillimet kryesore. Policisë rrugore të kryeqytetit Tiranës, pra, është dashur të bëjë një thirrje për të gjithë shoferët dhe prindrit që të shmangin përdorimin e makinave personale gjatë ditës së hënë me nisjen e vitit të ri shkollor dhe të përdorin transportin publik. Apeli ka ardhur nga drejtori i Policisë rrugore në Tiranë, i cili tha se gjithsesi janë marrë të gjitha masat për të evituar trafikun. Policia rrugore e qytetit të Tiranës i ka bërë thirrje drejtuesve të automjeteve dhe prindërve që të shmangin përdorimin e makinave personale gjatë ditës së hënë në nisjen e vitit të ri shkollor dhe të përdorin transportin publik. Përmes një deklarate, Erion Ahmeti tha se janë marrë masat që të mos ketë bllokim të qarkullimit të mjeteve në Tiranë. Komisariati Rajonal i Policisë rrugore, në zbatimin e një plani masësh të hartuar nga Drejtoria Vendore e Policisë Tiranë, ka marrë gjitha masat duke planifikuar shërbime shtesë për mbarvajtjen e trafikut dhe mos ketë pengesa në rrjedhën e lirë të mjeteve. Policia rrugore bën apel gjithë drejtuesve të mjeteve të shmangin sa më shumë të mundet përdorimin e autoveturave, të përdorin shërbimin publik për të çuar fëmijët e tyre në shkolla. Ditën e hënë 20 viti ri shkollor dhe më përvojën e viteve të kaluara pritet të ketë trafik të ngarkuar në oraret të mëngjesit e pasdites. Bashkia e Tiranës vendosi të rikthejë vendimin për ndalimin e qarkullimit të mjeteve si furgona në 2 orë gjatë mëngjesit dhe gjatë pasdites për të shmangur trafikun. Ky vit i ri shkollor e gjen Tiranën me rrugë të rikonstruktuara, por edhe me ngushtimet të tyre për shkak të ndërtimit të korsive të dedikuara për biçikleta, si një nisëm e kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erion Beliaj. Asnjë mësues nuk do të largohet nga sistemi me mbylljen e klasave kolektive. Në një intervistë për Ora News, zëvendës ministri i Arsimit Besa Shahini tha se arsimtarët do transferohen së bashku me nxënësit. Reduktimi i klasave kolektive nuk do të çojë në largimin e mësuesve nga sistemi. Zëvendës ministria e Arsimit Besa Shahini shpjegon se bashkë me nxënësit do të transferohen në shkollat më të afërta edhe arsimtarët. Një pjesë e këtyre të fundit do të integrohen në projekte të ndryshme si të bëjmë detyrat në shkollë apo do të ushtrojnë funksionin e mësuesit të ndihmës. Asnjë mësues nuk do të dalë nga sistemi, të gjithë do të integrohen, ashtu si transferohet nxënësi, transferohet edhe mësuesi. Për shkak të nismës bëjmë detyrat e shtëpisë, për shkak të nismës për të ofruar mësues ndihmës për nxënësit me nevoja të veçanta, mësuesit do të riabsorbohen nga sistemi aty ku shkojnë edhe nxënësit. Në përgjigje të akuzave të opozitës, zëvendës ministria Shahini thekson se nuk do të mbyllen shkollat, por klasat kolektive. Nuk mbyllen shkolla me klasa kolektive, mbyllen klasa kolektive. Ka shkolla ku ka klasa kolektive nga parashkollori deri në klasën e 9, transferohen nxënësit e klasave 6-9, për shkolla mbetet hapur dhe i ofron shërbim parashkollorit. Pra, nuk mbyllet shkolla, ky është një koncept i gabuar, e shpjegoi edhe ministria, nuk mbyllet shkolla, thjesht nxënësit që punojnë të grupuar, aty ku është e mundshme do të kalojnë tek një shkollë tjetër në mënyrë që të punojnë me klasë teke. Shahini thot se Ministria e Arsimit ka gati gjithë infrastrukturën për transferimin e nxënësve në shkollat më të afërta, ndërsa për klasat që do të mbesin sërish kolektive do të ketë udhëzime të posaçme në funksion të rritjes së cilësisë së mësimdhënies.
Partia Demokratike ka shpërndar këtë të diel një video ku shfaqet kryebashkiaku i Tepelenës Tërmet Peçi duke kënduar këngë për Enver Hoxhën. Në pamje shihet se si kryebashkiaku shoqëron me zë golikun e famshëm të Bënçës në këngën ku i thuren lavde ish diktatorit Hoxha. Deputeti demokrat ndërkaq Tritan Sheu i ka kërkuar kryeministrit Edi Rama në emër të PD-s shkarkimin e menjëhershëm të kryebashkiakut Peçi. Në këtë video, kryetari i Bashkisë së Tepelenës Tërmet Peçi shfaqet duke kënduar këngë për Enver Hoxhën. Në pamje shihet se si kryebashkiaku shoqëron me zë golikun e famshëm të Bënçës në këngën ku i thuren lavde diktatorit Hoxha, në darkën zyrtare të shtruar nga bashkia me rastin e 75 vjetorit të çlirimit të qytetit. Partia Demokratike ka cilësuar skandaloze këtë vepër të kryebashkiakut dhe për këtë deputeti demokrat Tritan Sheu i ka kërkuar kryeministrit Rama shkarkimin e Tërmet Peçit nga detyra. I kërkoj kryeministrit si deputet i qarkut të shkarkojë më njëherë kryetarin e Bashkisë së Tepelenës Tërmet Peçi. Gjithashtu prokuroria duhet të veprojë ndaj tij për shkelje të ligjit. Me anë të një statusi në rrjetin social Facebook, demokrati bën thirrje dhe opinionit publik që të reagojnë ndaj këtij skandali dhe turpit të vërtetë, siç e quan ai. Një sfidë e vërtetë kjo ndaj ligjit, demokracisë, një arrogancë pa kufi ndaj të përsekutuarve, ndaj gjithë këtij populli që e pagoi shumë shtret atë diktaturë të egër. Sheu e mbyll statusin e tij me një pyetje drejtuar kryeministit Rama se çdo të ndodhte në Gjermani apo Itali, sikur një kryetar bashkie i thurte lavde në një ceremoni zyrtare Hitlerit apo Mussolinit. I pyetur nga Ora News, Tërmet Peçi u shpreh shqetësuar nga debatet në lidhje me këtë ngjarje, por pavarësisht kësaj, kryebashkiaku theksoi se nuk ka ndërmend ta zgjasë më shumë këtë çështje, pasi sipas tij po merret mjaftueshëm deputeti demokrat Tritan Sheu. Bashkia e Tiranës përkujtoi 76 vjetorin e konferencës së Pezës, ditën kur delegatë të krajinave të ndryshme u mblodhën për organizimin kundër Italisë fashiste. Jashtë protokollit shtetëror dhe antarët e Partisë Komuniste zhvilluan si çdo vit omazhe duke demonstruar pankarta dhe fotografi të ish diktatorit Enver Hoxha. Është përkujtuar 76 vjetori i konferencës së Pezës. Drejtues së pushtetit vendor dhe ata qendror kryen homazhe në varrezat e dëshmorëve. Në 16 shtator 1942, delegatë dhe përfaqësues të krajinave të ndryshme u mblodhën në Pezë me qëllim organizimin e forcave të shumta politike në luftën kundër Italisë fashiste. Sepse ne besojmë shumë fort që një nga gjërat, stafetë që duhet i kalojmë një gjenerate të re, është memoria. Është fakti që ne nuk kemi kom që kemi ardhur nga hiç. Jeta nuk filloi sot. Ka pas të tjerë para nesh që kanë dhënë një kontribut. Mësimin e parë përpara se të shkojnë nesër në shkollë, t'u japim sot. Edhe mësimi duhet të jetë që ky vend ka histori, ky vend ka memorie, ky vend ka pas organizim, ky vend ka pas idealist, ky vend ka pas progresist, ky vend ka pas luftëtar, ky vend i ka lënë më njën bindet politike kur ka ardhur puna për të shpëtuar Shqipërinë. Nuk vi sot flas thjesht si ministri i diasporës, se duhet të takonte dikujt tjetër në fakt, por vit flas edhe si pasardhës në organizatën e veteranëve dëshmorëve të luftës antifashiste nacionale shqiptare. Unë jam i majt se të parët e mi kanë marrë pjesë në lanç dhe besoj se kjo është arsyeja pse mblidhemi sot këtu për të kujtuar ato ditë të veçanta 76 vjet më parë, kur ekzistonin dy Shqipëri, njëra në okupim dhe njëra këtu në Pezë. Ndar nga omazhe zyrtare për shkak të protokollit shtetëror, edhe antarët të Partisë Komuniste kanë nderuar dëshmorët duke mbajtur pankarta dhe foto të ish diktatorit Enver Hoxha. Por kjo ditë nuk është konsideruar vetëm si një ceremoni në ndër të dëshmorëve. Bashkia e Tiranës ka organizuar aktivitete muzikore dhe panajire për ta kthyer Pezën në një destinacion feste për të gjithë qytetarët. Gjykata e Krujës lanë në burg 4 nga 5 të arrestuarit gjatë operacionit të forcave speciale në fshatin Nikël. Në qelim mbetën Marklen Haka, Ylli Çangu, Skënder Leza dhe Valter Bami, ndërsa për Lutfi Akën, gjykata caktoi masën e sigurisë rreth shtëpie. 5 të arrestuarit në Nikël në kuadër të operacionit Forca e Ligjit mbërritën në gjykatën e Krujës në masa të repta sigurie të shoqëruar nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Pas një seance të gjatë, gjykata vendosi të mbajnë në arrest me burg 4 prej tyre, ndërsa të 5-tin e dërgoi në arrest shtëpie. Në qeli mbetën Marklen Haka, Ylli Çangu,
Skënderleza dhe Valter Bami, ndërsa për Lutfi Hakën, gjykata caktoi masën e sigurisë arrest shtëpie. I pari që doli para gjyqtares, Engelida Hoxha, ishte 42 vjeçari Ylli Çangu. Për të katër të tjerët, prokurori Petrit Çano kishte kërkuar që të mbahen në burg. Seanca u zhvillua në masa të rrepta sigurie, ndërtesa e gjykatës ishte rrethuar nga forcat speciale, të armatosur dhe të maskuar për të shmangur çdo situatë që mund të krijojë me familjarët që qëndronin jashtë oborrit. 5 arrestuarit akuzohen për armbajtje pa leje dhe pastrim të produkteve të veprës penale, pasi gjatë aksionit të forcave speciale në Nikël, në banesat e tyre u sekuestruan armë, municione, para dhe sende të tjera të ndaluara. Ilir Murati, avokati mbrojtës i Valter Bamit, e quajti në shkelje arrestimin, ndërsa theksoi se shpata që ju kap në banesë klientit të tij nuk ishte armë e ftohtë, por sipas tij përdoret për punë në bujqësi. Gjetja në banesë vetëm një shpate e quajtur në gjuhën popullore ose një sendi metalik, i cili përdoret për punime ndryshme në çdo ditë në banesa, për arsye familjare e tjerë, dhe që parashikon vepër gjobë ose burg deri në 3 vjet nuk përbën shkak për bërë këto arrestime kaq të bujshme, kaq drastike dhe kaq të rënda për jetën e qytetarit, pasi shkaktojnë stres tek familja, tek nëna, tek prindrit, tek fëmijët. Por ky pretendim nuk u mor parasysh nga gjykata që e la në burg 32 vjeçarin që rezulton vëllai i Durim Bamit, protagonist i çështjes për atentatin e pretenduar ndaj deputetit Tom Doshi. Gjatë aksionit të 12 shtatorit në Nikël të Krujës, forcat speciale shoqëruan 11 persona, por urdhër arreste u pren vetëm për 5 prej tyre, nga të cilët në qeli mbetën 4. Gjatë aksionit bazuar në urdhër kontrolli të miratuar nga gjykata, forcat speciale ushtruan kontrolle në banesa e ambiente të tjera në Nikël të Krujës, ku sekuestruan armë, para e sende të tjera të ndaluara. Policia tha se aksioni ishte finalizimi një pune hetimore disa mujore mbi veprimtarinë e grupeve kriminale që dyshohet se veprojnë në zonën e Niklës. Një sasi eksplozivi shpërtheu në orët e para të mëngjesit brenda oborrit të banesës së një biznesmeni në qytetin e Pogradecit. Fatmirësisht nuk pati të lënduar ose dëm materiale, ndërsa vetë biznesmeni Bajram Fezullau thanë policisë se nuk ka konflikte me askënd. Një shpërthim eksplozivi u regjistrua në orët e para të së dielës në qytetin e Pogradecit. Një sasi e vogël lëndë plasëse u hodh brenda oborrit të banesës së biznesmenit Bajram Fezullahu. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 00:45 në lagjen numër 1 të qytetit. Për shkak të orarit dhe distancës nga banesa, shpërthimi nuk shkaktoi as të lënduar e as dëme të konsiderueshme brenda banesës. Bajram Fezullahu njihet për disa biznese në qarkun juglindor të Korçës dhe është pronar i një televizioni lokal në Pogradec. Gjatë dëshmisë së parë në polici pas ngjarjes, ai ka deklaruar se nuk ka konflikte me asnjë person, ndaj ka theksuar se nuk është në gjendje të drejtojë gishtin e akuzës tek askush si i dyshuar. Në këto kushte, edhe policia e Pogradecit duket se për momentin është pa një pistë kryesore hetimi. Zyrtarisht, policia thotë se po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Në funksion të zbardhjes së ngjarjes pritet të përdoren kamerat e sigurisë së banesave dhe institucioneve në zonë. Shpëtimi Drizi ka zyrtarizuar marrëveshjen me Lulzim Bashën për të bashkëpunuar në opozit me qëllim për të arrëzuar atë që të dy e quajtën qeveri e krimit. Për herë të parë në të njëjtin front gjendet edhe PDU-ja e Çambe, edhe PBD-ja e grekëve, ndërsa Lulzim Basha garantoi se për këtë është gjetur mirëkuptim mes faktorit politik. Unë ju ftoj të ndjekim kronikën, ndërkaq që në fund të këtij edicioni do të kemi një bisedë në studio me zotin Idrizi. Shpëtimi Drizi dhe Lulzim Basha tashmë kanë një marrëveshje konkrete për bashkëpunim në opozit. Kryetari i Partisë Demokratike ja ka dalë që pjesë të opozitës të ketë PDU-n e Çamve dhe PBD-n e grekëve. Basha dha garanci se çdo vendim është marrë në konsultim me aleatët, duke lënë të kuptohet se për pranimin në gjirin e opozitës të Shpëtimit Drizit ka pasur dhe mirëkuptimin e Evangjel Dules. Opozita e bashkuar kanë sot një mision jetik për çdo familje shqiptare. T'i japim fund bashkëqeverisjes me krimin, të largojmë një orë më parë aleancën e pushtetit me krimin që ka zaptuar qeverinë, parlamentin, institucionet e drejtësisë. Ne kemi nevojë që të kemi një opozit të fortë. Por të kemi një opozit fortë e cila mos jetë thjesht dhe vetëm
reflektive ka shi pushtetit, por ka ardhur koha që kjo opozit të ketë alternativën e saj, që ne përfundimisht të ndahemi nga ky tranzicion i të zgjatur, vendosim shtetin ligjor dhe t'i japim shpresë shqiptarëve. Shpëtimi Drizi nuk është pjesë e parlamentit, por në siglën e partisë së tij sot në kuvend janë 3 deputet, të cilët me votë mbështesin Partinë Socialiste. Kjo pyetje duhet bëjë një vit më parë, sepse ata dolën në siglën e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, por që ditën e parë votuan për majorancën dhe për ta mbyllur, po i them që nëse do t'i pyeshë sot, nuk e din askush se lija e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Dëshmitari i marrëveshjes PD-JUS me Partinë Demokratike në opozit ishte edhe ish presidenti i Asamblesë Parlamentare të OSBE-s, Ricardo Miliori. Presidenti i Republikës Ilir Meta gjatë një interviste për gazetën prestigjioze italiane Il Messaggero thotë se është e rëndësishme që Kosova dhe Serbia të konsolidojnë marrëdhëniet e tyre drejt integrimit evropian, por pa prekur çështjen e kufive. Gjatë një interviste të dhënë për gazetën prestigjioze italiane Il Messaggero, presidenti Ilir Meta ka folur mbi debatin për ndryshimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Kreu i Shtetit Shqiptar thotë se është më rëndësi që Beogradi dhe Prishtina të konsolidojnë marrëdhëniet, por pa prekur kufit. Për paqen, jo vetëm në rajonin tonë, është themeltare që Beogradi dhe Prishtina të konsolidojnë marrëdhëniet dhe të shkojnë bashk, akoma më shumë në rrugën e integrimit evropian, por pa prekur çështjen e kufive. Duke folur për çështjen e migrantëve, presidenti Meta thotë se roli kryesor për administrimin e krizës është i Bashkimit Evropian, ndaj ka kërkuar një qasje të re për fenomenin. Duhet gjithashtu të ndryshojë qasja strategjike e BE-s ndaj këtij fenomeni. Politika e jashtme nuk duhet vetëm për të administruar mbërritjen e emigrantëve, por mbi të gjitha për ta parandaluar atë. Teksa flet për integrimin, kreu i shtetit nënvizon se Bashkimi Evropian duhet të shohë në optikën e duhur progresin e bërë nga Shqipëria. Të hënën presidenti Ilir Meta do të zhvillojë një takim me Papa Franceskun, të cilin e falenderon për vëmendjen e veçantë që sipas tij ka patur për Shqipërinë dhe mbështetjen për bashkëtesën fetare. Rrugë të lëna për gjysmë ose me trafik të rënduar, pa pastërti dhe shitës ambulant. Këto janë disa nga shqetësimet që kanë ngritur të huajt kur vizitojnë Shqipërinë. Operatorët turistik apelojnë për më shumë vëmendje dhe investime në zonat më të frekuentuara nga turistët. Sezoni turistik është në ditët e fundit dhe operatorët me aktivitet në këtë fushë thonë se vera këtë vit ishte e mbar, duke sjellë në Shqipëri një numër të lartë turistësh, por përpos bukurive natyrore në vendin ton, turistët gjetën edhe probleme. Besnik Vathi, drejtori një prej agjensive turistike në vend, thotë se infrastruktura dhe papastërtia mbeten shqetësimet kryesore të huajve. Problemet më të mëdha janë të infrastrukturës rrugore drejt plazheve. Është problem që duhet të marrë zgjidhje dhe mund të marrë zgjidhje nëse bashkitë e zonave turistike realisht e shikojnë turizmin si mundësi të mirë, të madhe për punësimin, për zhvillimin ekonomik të vendit. Ka dhe probleme të natyrës së lëvizjes së madhe, për të cilët edhe janë kohër të vojt, lëvizjes së madhe të shitësave ambulant deri në bezdisje dhe në plazhe. Nuk mbarojnë ofertat për kumlla fiq, akullore, apo misra, apo sa hikën njëri të vjen tjetri, të gjithë të huaj që bëjnë ture në për Shqipëri, vrejtjen numër 1 dhe të fundit kanë përmbetjet mbeturinat. Vathi shton se me rëndësi është që natyra të mos cënohet, ndërsa në zonat ku është ndërtuar, që kushtohet rëndësi rehabilitimit të tyre. Mund të jetë një hotel apo 2 hotele shumë të mirë, të menaxhuar pastër në rregull, por për të shkuar nga hoteli në hotel duhet të kalosh kanale, rrugica, rrugë të pashtruara, duhet rehabilitim dhe urbanizim i këtyre zonave. Edhe këtë vit, të huajt zgjodhën Bregdetin, por zhvillim njohu edhe turizmi kulturor e historik. Natyrshëm që është Durrësi, vendi që ka pritur më shumë turistë të huaj. Pasi edhe inventari i hoteleve është më i madh atje. Në vend të dytë është Saranda, si qytet, duke futur edhe Ksamilin, pasi edhe kjo zonë ka inventar hotelesh.
ndërsa Turqia dhe Greqia ishin edhe për këtë verë shtetet që mirëpritën numrin më të lartë të shqiptarëve që preferuan të kalonin pushimet përtej kufive. Bizneset që ofrojnë shërbime në zonat bregdetare turistike do t'jenë fokus i inspektimeve nga autoritetet e shëndetit dhe tatimeve edhe për gjatë muajit shtator. Inspektorati shtetëror shëndetësor gjatë muajve të verës ka inspektuar 2933 subjekte, duke vendosur masa administrative dhe vendime që arritën deri në mbylljen e aktivitetit. Inspektorati shtetëror shëndetësor dhe institucionet të tjera si drejtoria e tatimeve do të vijojnë inspektimet në zonat turistike dhe për gjatë muajit shtator, për shkak se turistët dhe vizitorët vijojnë të jenë në brigjet e Adriatikut dhe Jonit. Inspektimet për sezonin turistik jemi duke vazhduar përsëri, sepse turizmi tashmë në Shqipëri nuk ka ngelur vetëm muajt qershor korrigues, por ne me kërkesën tonë kemi bërë miratimin e shtyrjes së planit të inspektimeve, pasi vërejmë që akoma në Shqipëri ka hyrje dalje të turistëve dhe do të thotë që edhe gatishmëria jonë në raport për të garantuar një turizëm sa më të pastër higienikisht edhe të cilësisht dhe të shëndetshëm, ne jemi në krye detyrës dhe vazhdojmë përsëri këto lloj inspektimesh. Kryeinspektori Eltar Deda tha se gjatë verës ky institucion ka inspektuar 2933 subjekte, kryesisht subjekte akomodimi, gastronomie, bare, ato të prodhimit dhe tregtimit ushqimor, pishina dhe subjektet furnizimit me ujë të pishëm. Janë marrë në total 24 masa administrative, 14 vendime për mbyllje provizore të aktivitetit dhe 21 paralajmërime, pasi inspektorët kanë evidentuar problematika me dokumentacionin apo kushtet e ruajtjes së produkteve. Banka Botërore në raportin vjetor për ndërhyrjet kirurgjikale tregon se kostot e larta përjashtojnë edhe mundësinë e pacientëve për t'i paguar ato. Një raport i Bankës Botërore që referoi kirurgjisë për llogarit në rastin e vendit tonë se 0.8% e pacientëve e kanë të pamundur të paguajnë për ndërhyrjet kirurgjikale, pra rreth 23.000 shqiptar. Kirurgu dhe akademiku Arben Gjata thotë se në Shqipëri kirurgjit nuk kushtojnë shtrenjtë, duke e krahasuar me vendet e rajonit dhe ato të Europës. Kjo nëse pacientët ndjekin të gjitha procedurat e referimit. Është marrë dhe Shqipëria ekstrapoluar nga një kontekst global, sepse përdoren disa formule dhe mbi atë formulë mund dalë edhe Shqipëria, siç mund dalë në vende të tjera. Por realisht në Shqipëri problemi është më pak i ndjeshëm se sa në vende të tjera. Por një arsye sepse Shqipëria pjesa më të madhe të sistemit kirurgjikal e ka publik, pra pjesa më e madhe e procedurave kirurgjikale kryhen pranë spitaleve publike, pjesa dërmuese e tyre, gjë që normalisht është pa kosto. Pra e mbulon shteti, mbulon shoqëria kostot e pjesës më të madhe të shërbimeve kirurgjikale. Për ndërhyrje të veçanta, siç është transplanti i veshkave, janë marrë iniciativa që kostot të mbulojnë nga buxheti i shtetit, përmes fondit të sigurimeve të detyrueshme të kujdesit shëndetësor. Ndërsa procedurat veçanta, të cilat nuk është në gjendje të kryej sistemi publik, qoftë për shkak të infrastrukturës, qoftë për shkak të përgatitjes e tjerë, janë ndjekur politika me sa të diun nga Ministria e Shëndetësisë nëpërmjet fondit të sigurimeve të kujdesit shëndetësor, duke ofruar paketa të sigurimit shëndetësor për procedurat të caktuara, për shembull për transplantin e veshkave, të cilat mund të bëhen, nëse s'bëhen në spitale publike, mund të kryhen në spitale private dhe kostot i mban përsipër sistemi publik, pra i mban fondi. Por sistemi shëndetësor publik në Shqipëri ka nevojë për iniciativa dhe vendime të tjera për të ulur shpenzimet e pacientëve të hospitalizuar. Ndoshta ka ardhur koha që të shifen dhe mundësi të tjera në mënyrë që për disa procedura të cilat përgjithsisht janë të rralla, sepse ne kemi dhe i fat kemi popullsi të re, kështu që dhe smundjet, një pjesë atyre smundje shumë kushtueshme janë smundjet të moshës 2-3, dhe ato mund të futen dhe të mbulohen nëpërmjet fondit të sigurimeve të kujdesit shëndetësor. Ky nuk është problem shqiptar, është problem barbotror. Raporti i Bankës Botërore tregon riskun e varfërisë për të përfituar shërbimet shëndetësore në të gjithë botën, duke rekomanduar dhe qeveritë e vendeve për të marrë masa për heqjen e barierave ndaj shërbimeve kirurgjikale.